Përmbysja një tragedi me pasagjer në një lumë në Indin verilindore ka shkaktuar një tragedi. Të paktën 103 persona janë mbytur. Zhytësit e skuadrave të shpëtimit vijojnë kërkimet për gjetjen e të mbjetuarve në lumin Brahmaputra në shtetin Assam, ku tragedi u përmbys gjatë një stuhie me rreshje të dendura shiu dhe erë të fortë. Rreth 100 persona arritën të shpëtonin, ndërsa në breg janë nxjerrë trupat e 10 viktimave. Sipas autoriteteve, numri të mbyturve mund të jetë më i madh. Në tragedi udhëtonin rreth 350 pasagjer. Aksidentet të tilla janë normale në lumin Brahmaputra për shkak të standardeve të ulta të sigurisë në tragete, por kjo ngjarje ishte një nga më të rëndat. Tragedi u përmbys dhe u nda në dy pjesë, njoftoi policia vendase. Pasagjerët që arritën të mbijetonin notuan deri në breg, por të tjerët u morën nga rrymat e forta. Tragedi nuk ishte barka shpëtimi dhe asnjë lek shpëtimi, ai ishte i mbipopulluar me fermer lokal që transportonin mallra ushqimore.